Këta burra umblodhën të martën para komunës e Prishtinës për të treguar një hall që e kanë. Banorët e fshatrave Glogovic, Hajkubil, Dabishec e Prapashtic po ankohen që nuk kanë transport publik. Mësuese Aslan Bekteshi në fshatin Glogovic po thot se ka një vit që kërkesa e tyre ka has në vesh të shurdhër. Tri gjenerata nxënësve të klasëve të 9 e kanë mbaruar shkollimin, edhe në mungesë transportit nuk kanë pas mundësi marë më shkollue, cilat gjona i kemi publikuar në media të tjera, por kush nuk është marë me problemin tonë. Andaj kemi edhe punëtor cilat punojnë këtu, por në pa mundësi por me ardhën në vendin e punës, ndoshta po hezitojnë me shkuën në vendin e punës. Studenti Enes Ibrahimi po thot se i rrezikojnë studimet shkak i transportit. Qeni vet udhëtoj 8 km bëj rrugë me derën tek fshati Keçekull te linja autobusit e cila është linja 15. Kam shumë vështirë me ndjek studimet për shkak se po marr shumë mungesa për shkak të autobusit transportit. Ndërka që ju pyseni, po konsideron edhe opcionin e shpërnguljes nga fshati. Për neve është shumë vështirë, tjetër se nuk na ka met vetëm mu shpërngullje dhe ato familje të cilat tjena në atë zonën kufitare, Dabishec, Hajkubil dhe Glogovic. Banorët potencuan se nuk do të tërhiqen nga kërkesa e tyre, derisa banorët e këtyre fshatrave të kenë transport publik.